Pas më shumë se 21 vitesh, Vllaznia kërkon të rikthehej në Shkodër titullin kampion, ku Çeblut mbeti një nga ekipet më aktive në tregun e transferimeve. Mirelios tashmë do ketë në dispozicion në këtë fillim sezoni dhe Eset Malen, ish futbollistin e Partizanit. Prej pak ditësh Mala është bashkuar me ekipin, por vetëm këtë shtunë është bërë zyrtare. Klubi shkodran nga njoftuar se Eset Mala ka firmuar një kontratë 2-vjeçare. 23 vjeçari, karton dhe cilë e zëderon dhe Giresunspor, u la e lirë nga klubi turk, ku galoj vetëm pak muaj pas sezonin kaluar u hazuat e Partizani, në 35 ndeshje me skuadrën e kuqe shënoi 2 gola, ndërsa në Partizanin fitoi titullin në vitin 2020, drejtuesi i klubit i kanë plotësuar dëshirën e radhës trajnerit Josa, një lojtar me shumë eksperiencë dhe cilësi. Josa tashmë mbetet në pritje një sulmuesi për të mbyllur këtë mercato vere.